Aksioni ndërmarrë për të pastruar akset kombëtare ka vijuar për gjatë gjithë sa jave në rrugën Tiranë-Shkozet. Në total janë hequr 70 tabela informuese që të rishin vëmendjen e shoferve në këtë segment rrugor, si dhe bëshin shkak për aksidente. Paralelisht janë larguar nga rruga dhe bizneset e vogla si fidanishte, makinat braktisura si dhe kabina elektrike. Aksioni vjen ende në rrugën Tiranë-Shkozet dhe zonën përreth saj. Paralelisht me këto ndërhyrje, ARSH dhe IKMT po vazhdojnë evidentimin e situatës në akset e tjera: Tiranë-Haniotit, Tiranë-Vlorë, Tiranë-Kapshtic, Levan-Kakavi dhe Vlorë-Saranë, për ndërhyrje në javët në vazhdim.